qëndroni ullur edhe mbylli syt. Mbylli syt edhe merë frymë thellë. Merë frymë thellë me bark. Mbaj një moment dhe liro, liro e frymën krejt, dhe ndihi një valë relaksimi në gjithë trupin tënd. Ndihi trupin si lirohet, lëshohet krejt. Ndihi muskuj si relaksohet, lëshohet gjithmonë më shumë. Merë pra frymë thellë. Merë frymë thellë me barkë. Mbaj një moment dhe liro, liro e frymën krejt dhe ndjej një valë relaksimi në gjithë trupin tënd. Ndjeje trupin si lirohet, lëshohet krejt. Ndjeje muskujt të lëshohet dhe nerva shkrije në gjithë trupin tënd. Shijoj. Dhe vazhdo të marrësh frymë normalisht. Brenda dhe jashtë. Brenda dhe jashtë. Dhe lësho, lësho në zemrën tënde. Relakso në zemër. Ndjeje zemrën tënde. Lësho, lësho në zemër, lësho në jetën brënda tej. Ndjeje ku e ke zemër, ndjeje fuqinë e saj, ndjeje forcën e saj. Ndjeje zemrën tënde si zgjohet në jetë dhe ndjeje dashurinë. Falenderim, jetë në zemrën tënde. Shijoj, shijoj e krej, dhe futu pak më thellë në zemër. Futu pak më thellë në dashuri. Lësho në jetë. Prano me dashuri zemrën tënde të bukur. Ndjeje zemrën tënde. Shijoj dashurin. Futu pak më thellë. Dhe ndjeje dashurin e madhe në zemër. Falenderim për jetën. Sa jetë ka në zemër. Ndjeje pasionin e zemrës. Sa e madhe zemra jote, sa dashuri ka në zemër. Ndjeje në këtë moment. Ndjeje zemrën tëndë. Si zmadhohet dhe zmadhohet me dashuri. Ndjeje dashurin si buron nga zemrë. Dhe zmadhohet, zmadhohet, mbush gjithë trupin tënd. Ndjeje dashurin dhe falënderimin si zgjerohet, buron nga zemra pa fund tani, buron, buron nga zemra jote. Dhe përtej trupit, mbush gjithë dhomën.
zmador dhe mbush gjithë lagjën, gjithë qytetin, shtetin, ndjeje dashurinë si përhapet në gjithë globin, përhapet në gjithë krijimin, në gjithë universin, dhe je brenda zemrës së krijimit, je brenda në dashuri, i mbështjell nga dashuria. Shijoj zemra jote, ka jetë brenda teje, ka energji, dhe tani këtë energji ka ardhur momenti, ka ardhur koha që ne këtë energji ta ngrejmë lart. Ka ardhur momenti që gjithë energjinë, gjithë jetën ta ngrejmë lart, lart, të mbushim trupin me jetë, me fuqi. Ka ardhur momenti frymëmarrjes. Qëndro ulur dhe mbaje shpinën drejt. Qëndro ulur dhe mbaje shpinën drejt. Dhe lirohe frymën krejt, lirohe frymën krejt, lirohe frymën krejt, dhe mbaje fokusin e qendrën e parë, mbaje fokusin e qendrën e parë, ndjeje forcën, krijimin, ndjeje pasionin për jetën, ndjeje energjinë në qendrën e parë, ndjeje. Dhe tani, merë frymë thellë dhe ngrije energjinë lartë. Ngrije energjinë lartë, kontraktoj muse pelvisit, pjesën e poshtme të barkut, të sipërme të barkut, liroj krahrorin, liroj qafën dhe ndjej energjinë se shkon lartë, e gjendja pinale. Tani mbaje fokusin e gjendrën pinale në mesin e kokës, mbrapa qellës. Dhe duke i mbajtur muskujt poshtë të kontraktuar, vazhdo t'i shtrëngosh vetëm pak me mikrokontraksione dhe shty. Dhe ndjej energjinë si kalon të gjendra pinale, si val, dhe mbaje vëmendjen e gjendrës pinale, aty shty, edhe pak. Dhe liroj frymën, dhe ndjej energjinë si përhapet nga gjendra pinale në gjithë kokën të balli, prano me dashuri, shijoj, ndjej, është jetë brënda tej, është shërim, është dëshuri. Forcë edhe një herë që ndronë në madhështi, për para krimit një mjeshtër që kryon jetën e ti. Liroj frymën krejt, dhe mbaje fokusin e qendrën e parë. Ndjej energjinë, forcën, jetën në qendrën e parë. Shijoj e ndjej e fuqin brënda teje, ka jetë në qendrën e parë, ndjej. Tani, merë frymë thellë dhe ngri energjin lart. Kontraktoj muskujt e pelvisit, kontraktoj muskujt dhe ngri për lart, pjesën e poshtme të barkut, futë brënda dhe ngri pak lart, pjesën e sipërme të barkut, liroj krahrorin, liroj qafën dhe tani mbaje vëmendjen në gjendrën pinale. Ndjej, çoj vëmendjen aty. Dhe me mikrokontraksione shty, dhe një energjinë se shkon lart, në mesin e kokës, val energjia, në gjithën lart, dhe japin jetë, njeje në gjendrën pinale, mbaje vëmendjen aty, edhe pak, shty, edhe pak, njeje, shijoje, dhe liroj frymën krejt, dhe njeje energjinë si kalon nga gjendra pinale, për hapë, në të gjithë kokën të balli, prano me dëshuri, jetën e re, prano me dëshuri, lumëturi, forcë edhe një herë, liroj frymën krejt, mbaje fokusin e qendrën e parë, dhe ndjeje fuqin,
Njej energjinë që ndërën e parë pasionin për jetën. Njej sa jetë ka, sa fuqi ka në qëndrën e parë, njej. Dhe tani, me një frymëmarrje të vetme të ngadalt, merë frymë thellë dhe ngri energjinë lartë, lartë, lartë në mesin e kokës. Kontaktoj mjaftë e pelvisit, mjaftën e poshtën të barkut, të sipërme të barkut, liroj krahërorin, liroj qafën. Dhe lejoje jetë, ndjeje shpirtin si zgjohet, ndjeje mallin për qenë të lirë dhe ndjeje energji në mesin e kokës, në gjendrën pinale. Mbaje vëmendjen aty dhe shty, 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 ndjeje energjinë si kalon lart, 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 ngrije energjinë lart. Dhe jepi jetë trupit të ndjeje. Val, val, njëtën lart edhe pak, edhe pak. Mbaje vëmendjen në gjendrën pinale, shty, edhe pak, edhe pak. Ndjeje edhe pak, edhe pak. Dhe liro e krejt. Dhe ndjej energjin. Shijoj si përhapet nga gjendra pinale në gjithë kokë të balli. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Gjithë jetë. Krim. Prano me dëshuri, lumturi. E një me gjithë shka, një me jetë, një me dëshuri. Ti e dëshuri. Dhe lësho. Lësho. Në dëshuri. Shijoj, shijoj e krejt, dhe vazhdo të marrësh frymë normalisht, nga dalë, brënda dhe jashtë. Dhe në këtë moment vendose fokusin në gjendrën pinale. Ndjeje gjendrën pinale. Shijoj, ndjeje energjinë e saj. Mbaje vëmendjen aty. Gjeje ku është, mbrapa qelëzës. Qëndro me ta. Jepi jetë me vëmendjen tënde. Shijoje në harmoni. Kujtohu për energjinë e saj. Ka energji në gjendrën pinale. Është një imagjinat plot dashuri, një intuit që të lidh me të vërtetë. Lësho në gjendrën pinale, një energjinë e saj. Ka jetë në gjendrën pinale. Po i jep jetë me vëmendjen tënde. Ndjej, shijoj. Dhe imagjinoj që lizët në gjendrën pinale. Si po pastrohen, po shërohen, po shlirohen, po rigjenerohen në shëndet të plot. Dhe njëje këtë qëndër, njëje energjinë aty, si po harmonizohet, po balancohet, po ristrukturohet në harmoni. Prano me dashuri. Ka harmoni në gjendrën pinale. Njëje. Ka harmoni brënda në gjendrën pinale, dhe rreth e rrotull saj ka harmoni. Shijoj. Njëj që lizët si regjenerohen, pastrohen, lirohen, shlirohen
në shëndet të plot, të lumtura, në harmoni, në balans, një gjendje në final, në balans të plot. Dhe ndjeje tani një energjinë si ngjitet lart, edhe më lart, edhe më lart nga gjendra pinale, ngjitet lart te gjendra pituitare. Një energjinë si ngjitet lart te qendra e shtat dhe çoje vëmendjen tënde në qendrën e shtat. Mbaje vëmendjen aty. Qëndro me ta, ndjej, lidhu me ta, kujtohu për energjinë në qëndrën e shtatë, është në majën e kokës, po i jep jetë me vëmendjen tënde. Shijoj, ka energji në qëndrën e shtatë, ka jetë. Një energji në qëndrën e shtatë, si po balancohet, po shërohet, rigjenerohet, ristrukturohet, në shëndet të plot. Qëndrën e shtatë në harmoni, dhe një i qelizat, në qëndrën e shtatë, si ristrukturohen, balancohen, pastrohen, çlirohen, shërohen, në shëndet të plot, një i qelizë në majën e kokës, në lumturi, në paqë, në harmoni, ndjej energjinë në qëndrën e shtatë, në harmoni. Prano me dashuri harmonin. Prano me dashuri harmoni dhe balans. Ndjej e lidhjen tënde me veten tënde të vërtet. I vërtet i ti, e vërtet ati. Kjo është parajs në trupin tënd, në balans të plot, në harmoni të plot, në qëndrën e shtatë, parajsë në trupin të, prano me dashuri, parajsë në brënda tej. Ky është momenti jotë, të lejoj vetja im, e lejoj lumturinë në trupin ti, e lejoj harmoninë në trupin ti, të lejoj zemra im, të lejoj trupi im, të ndjesh parajsë në çdo qelizë, dhe shijoj, ndjeje tani si nga qendra e shtatë, rjedhin val, nga qëndra e shtatë, val në gjithë trupin tënë, që harmonizojnë, lirojnë, shlirojnë, gjithë trupin tënë. Dhe ndjej hapësirë, brënda, në qëndrën e shtatë, dhe ndjej hapësirën rreth e rrotull qëndrës së shtatë. Ndjej hapësirën rreth e rrotull trupit tënd, në harmoni. Dhe ka ardhur kohë të lëshojmë në hapësirë.
Tilushor in hapsir. Nye hapsir në retherotull tej. Ka hapsir pa fund. Retherotull tej. Nye. Shioj. Lidho me ta. Lëshoj në ta. Shkriju në ta. Futu thell e më thell në hapsir. Lësho krejt. Futu thell e më thell, lundro në hapsir. Lundro krejt në hapsir. Ndjeje trupin tën tani, si shkrihet krejt në grimca të vogla. Dhe bëhet transparent. Dhe ndjeje trupin si lëshohet krejt në hapsir. Futu thell e më thell në boshllëk. Thell e më thell. Larg e më larg në hapsir. Ndjeje. Shijoj. Lundro në pafundësi. Lundro larg. Dhe ndjeje lidhjen tënde me hapsir. Ndjeje frekuensat rreth rrotull tej. Nuk ka asgjë, je vetëm ti. Në një det me frekuenca. Frekuenca harmonike. Ndjeje. Ndjeje frekuencat harmonike. Frekuenca, mbi frekuenca, mbi frekuenca. Harmonik. Të lidhur me njëra tjetrën. Shijoj. Shijoj. Dhe shkriju krejt me to. Shkriju krejt me frekuenca. Shkriju krejt në një det me frekuencë. Lëshoj krejt në hapësir. Ndjeje lidhjen tënde me gjithçka dhe shkriju si një pikë ujë në oqean. Shkriju në gjithçka dhe bohu gjithçka. Ti e gjithçka, ndjeje lidhjen tënde me krijimin. Ndjeje lidhjen tënde me jetën. Ndjeje lidhjen tënde me gjithçka. Dhe bohu gjithçka. Shkriju krejt në hapësir. Dhe në këtë moment, në këtë qast, tani, ndjej një energji të madhe. Ndjej një energji të madhe rreth rrotull teje dhe brenda teje. Ndjej këtë energji. Ndjej një energji të madhe me dashuri pa kushte. Ndjej një energji të madhe, është dashuri. Është një dashuri pa kushte rreth rrotull teje dhe brenda teje. Ndjej këtë energji të madhe si të rrethon dhe porton brenda teje, të rrethon, të mbështjellë, të ngre lart, lart e më lart. Ndjeje këtë energji të madhe. Është burimi, është krijimi. Ndjeje lidhjen tënde me të. Ndjeje lidhjen tënde me burimin. Lidhu me të, shkriju në të, lëshoj në të. Je një me të. Një me dashurin, një me jetën, një me krijimin. Ndjeje një dashuri e madhe pa kusht. Rreth rrotull teje dhe brenda teje. Një dashuri e madhe pa kusht. Shijoj. Ndjej. Bëhu një me të. Je një me burim. Je në krah të dashurisë. Ti je kjo dashuri. Ti je kjo jetë. Shijoj.
Edhe në këto moment, në hapësirë, e mundësive të pafundme, gjej me mendjen tënde, gjej frekuencën e shërimit, gjej me mendjen tënde frekuencën që shëron, frekuencën që rigjeneron, frekuencën e shëndetit të plot, e çlirimit të plot, e lirisë të plot. Gjeje me mendjen tënde frekuencën që shëron dhe tërhiqe me zemër. Ndjeje me zemrën tënde frekuencën që shëron, frekuencën e rigjenerimit. Ndjeje me zemër, ndjeje lidhjen tënde me të. Dhe ndjeje dëshurinë në zemër. Ndjeje shëndetin, shërimin, çlirimin, ndjeje dëshurinë që ke në zemrën tënde për frekuencën e shërimit, për frekuencën e shëndetit. Dhe lidhu me të me zemër. Lidhu me të dhe tërhiqe frekuencën që shëron, lidhu me të në këtë moment. Je lidhur me të me zemër dhe ke dashuri në zemër, një dashuri të madhe në zemër, dhe tërhiqe frekuencën që shëron, tërhiqe ndjeje me zemrën tënde, tërhiqe dhe më shumë, ndjeje si afrohet, ndjeje me zemër edhe më shumë, ndjeje edhe më shumë, dhe ndjeje si afrohet, dhe depërton tani në zemrën tënde frekuenca që shëron, depërton në zemrën tënde, ndjeje energjinë e madhe në zemër, një energji e re, erdhi në zemrën tënde, është frekuenca që shëron, frekuenca që shëron, ndjeje, shijoje në zemër, prano me dëshuri, një energjere, ndjeje si regjistrohet, integrohet në zemrën tënde, frekuenca që shëron, zemra është plot, me jetë tani, është plot me frekuencë që shëron. Dhe ndjeje këtë frekuencë si përhapet në gjithë trupin tënd. Përhapet frekuenca që shëron në krejt trupin tënd. Si një dritë e bardhë, përhapet. Val energji në trupin tënd, ndjeje frekuencë që shëron si përhapet, si një dritë e bardhë, si val rrymë energji në trupin tënd. Dhe ndjeje të këmbët, të pulpat, të gjunjët, të kofshët, pelvisi, të barku, të shpina, pjesë si për me barku, të krahërori, ndjeje në gjithë krahërorin tënd, ndjeje në gjithë organet e brendshme, ndjeje të krahët, të shpatullat, të shpina, qafa, të nofulla, ndjeje tani si kalon, të fytyra, të goja, unda, syt, balli, koka, ndjeje si depërton e gjithë sistemi nervor në trurin tënd, në mendje, të gjëndra pinale në mesin e kokës, të gjëndra pituitare në majën e kokës. Ndjeje në gjithë trupin tëndë, këtë dritë bardhë, val në trupin tëndë, shërojnë, lirojnë, shlirojnë, pastrojnë trupin tëndë. Ndjeje val. Ndjeje këtë dritë barë si depërton në gjendrë pinale, në qelizat e sistemit nervor. Krejtë në sistemin nervor. Në gjendrë pinale, edhe lartë në gjendrë pituitare. Në gjithë mendjen tënde, në gjithë nervat, qelizat nervore.
Ndjeje këtë dritë në gjithë qelizat e mendjes, në gjithë qelizat nervore. Ndjeje këtë dritë si pastro, liron, shliron, shëron të gjitha qelizat e sistemit nervor në mendjen tënde. Shijoj shërimi po ndodh tani, pikërisht tani. Frekuenca që shëron, poliron, transformon, rigjeneron sistemin tënd nervor. Dhe ndjeje këtë frekuencë në gjithë trupin tënd. Ndjeje te këmbët, te pulpat, te gjunjët, te kofshët, pelvisi, te barku. Ndjeje këtë dritë si kalon si val energjie te organet e brendshme, te krahërori, shpina, krah, qafa, koka. Ndjeje në gjithë trupin tënd frekuencën që shëron. Ndjeje këtë dritë si depërton në krejt qelizat e trupit tënd. Dhe i shëron, i rigjeneron në shëndet të plot. I pastro, i liron, i çliron, i lumturon, i gëzon. Ndjeje tani brenda trupit si po lind një lumturi e natyrshme, po lind një lumturi nga brenda qelizave. Ndjeje qelizat në gjithë trupin tënd të lumtura, si buze qeshe, të lumtura si një fëmijë vogël i çiltër, i lumtur. Shikoje si buze qeshe në gëzim. Ndjeje trupin tënd të lumtur. Ndjeje parajsë në trupin tënd. Prano me dashuri lumturin brenda tej. Ka lumturi në trupin tënd. Shijoj. Ka gëzim, ka jetë, ka dashuri. Wow, diçka e mrekullueshme po ndodh tani, pikërisht tani. Wow, ka jetë në trupin të. Trupi është i lumtur me këtë jetë. Shijoj. Ndjej. Lejoje trupin të ndjej lumturi. Buziqesh dhe falendero. Krijimi ka ndodhur. Të lejoj trupi. Thuaj dhe ndjej, të lejoj trupi im të jesh i lumtur. E lejoj lumturi në trupin tim. E lejoj gëzimin në trupin tim. E lejoj paqen në trupin tim. Shijoj, është për ty. Ka ndodhë. Tani shtriu, shtrije trupin tëtë, shtriu krejt, dhe ndjej, val, val dashurie në trupin tëtë, ndjej muskuj se relaksojnë edhe më shumë, shliro, lësho, dhe lësho në zemrën tëtë.
lëshonë zemë. Dhe ndjeje sa lumturi ka në zemë. Sa dëshuri ka në zemë. Sa jetë ka në zemë. Dhe vendosi duart në zemrën tënde. Dhe bekoje zemrën me dëshuri. Të lejoje zemra ime. Zemra ime jeto. Zemra ime ndjej. Zemra ime krijo. Të lejoj trupi. Të lejoj lumturi. Dhe lejoj shëndet. Bekoje trupin në shëndet. Bekoje mendje në liri. Dhe bekoje jetën në transformim. E merito plotësisht. E meriton plotësisht. E nisë këtë rrugëtim në sinqeritet dhe u ktheve në shtëpi, u ktheve në zemrën ta, në lumturi, me duar në zemrë tani. Shiko veten tënde të re, imagjino veten tënde të re për këtë vit, çfarë do krijosh. Si duket vetja jote e re, çfarë po mendon, çfarë po ndjen, çfarë ka krijuar në jetën tënde. Shikoj, e ndjej, e përjetoj, përjetoj e se po ndodh tani, pikërisht tani. Ndjej e sa dashuri ka në jetën tënde, sa shëndet, sa liri, sa transformim. Çfarë po ndodh me jetën tënde, ndjej e tani, përjetoj e tani. Ndjeje tani. Imaginoje, shiko një skenë me ngjyra të ndezura. Shiko plot me ngjyra, plot me dashuri. Ndjeje, përjetoje në zemër. Shikoje këtë skenë, veten tënde të re, me mendime të reja, ndjenja të reja. Përjetoje tani. Në zemrën tënde të bukur. Po ndodh tani. Ndjeje, po ndodh tani. Ja dolë plotësisht. Buziqesh dhe falendero. Krijimi ka ndodhë. Dhe nga dal, kur ti esh gati, mund të hapësh sytë, në një botë të re, si një njeri, krejt i ri.